pa kirurgji tradicionale dhe pa prerje deri te largimi i gurëve nga fshikza e urinës. Ky shërbim shumë shpejt fillon pranë spitalit të Gostivarit, duke e bërë këtë qendër shëndetësore të tretën në vendin tonë, që ofron këtë shërbim fal pajisjes me aparaturë të njohur si laser holmium. Intervenimi është i ngjashëm me operacionin e hapur, por nuk kërkon prerje. Aparatura tani më ka mbërritur në spitalin e Gostivarit dhe nga dita e hënë pritet montohet, thot drejtori Ilber Atemi. Ne me tenderin e fundit u furnizum edhe me një aparat për thyrjen e gurit, populli që e quen laser, e këtë rend me dëvërtet është laser. Bëhet fjalë për holmium laserin, aparatura në erdh, pritet që ekipi që e monton, të vinit në montone, besoj dikundi ka 4 shtatorit dhe të vin, presin që të vijë edhe pacienti i parë, dhe më thënë me holmium laserin, ne për moment dhe të mundemi të thymë gurët në fshikzën urinare, sidomos në ureter. Unë sa i jam i njoktut, për moment holmium laser ka klinika e urologjisë, edhe ka spitalit të shtator, spitalit klinik të shtator. Nuk kam njohëri dhe një qender, dhe një spital qeter në Macedoni, a është i furnizut me këtë, ndoshta dhe të jemi të tretit në Macedoni të cilën dhe të kemi. Është një metod për thyrjen intrakorporeale, në thënë dhe nga mrenda, për jashtë asaj që populli e din thyrje të gurve jashtë, në thënë në atë aparatin nga jashtë si thyvet. Drejtori Ademi thotë se së shpejti spitali i Gostivarit duhet furnizohet edhe me një aparatur tjetër për intervenim për thyrje të gurëve edhe në veshka. Kemi disa tipe, paramendoni se bëhet fjalë për kombinim të elementeve organike dhe jo organike, dhe paramendoni dikundi 13-14 elemente organike në kombinim me 15 ose 16 elemente organike, kombinimi tyre milione kombinime në apim, dhe mi po ne i dajmë ndryshe kurzit si mbas tipeve, ka gurë të cilët edhe nuk thyhen, ata të tipit cistin ne i themi ne, për një aminokiseline, atë edhe tenku po e shkoll mundet edhe mos të thyhet, aq i fort që është, ka edhe gurë të cilët janë shumë të but të apatiteve, për shembull që vetëm me një prekje dërmohet, ka lloj-lloj gurëzisht, më thënë, prende them, shkenca e formimit të gurit është me vërtet errant. Mirë po, ne jemi ata të cilët duhet ta zgjedhim atë problem, duhet ta eliminojmë atë gurë. Me holmium laserin spitali Gostivari do të mund të zgjidhë në 70% të rastet të pacientëve që u shfaqen gurë në fshikzën urinare.